Po, Zoti Gjini, keni kërkuar fjalën për procedurë. Po, faleminderit zonja kryetare. Pas vendimit të Këshillit Etikës për përjashtimin e disa deputetëve të cilët shfaqen momente shumë të këqija për parlamentin dhe për situatën ku jetojmë, mendoj që pjesa tjetër që nuk janë të dënuar, që kanë drejt marrin pjesë në seancën plenare, është mirë që t'u krijohet mundësia që të jenë prezent në sallë. Ato që i pengojnë, t'i lejojnë kolegët e tyre që të marrin pjesë në debat në sallën e kuvendit. Se jashtë nuk zhvillohet asgjë, nuk vjen asgjë për të mirën e vendit. Faleminderit. Pa diskutim që deputetet që nuk janë të dënuar duhet jenë në sallë dhe ata që i pengojnë po bëjnë një akt shumë të rëndë, jo vetëm ndaj tyre, por edhe ndaj gardës Republikës, për cilën kërkoj të gjithë mirënjohjen tonë edhe të publikut që bën një detyrë shumë të vështirë dhe përballet me shumë sulme, me shumë fyerje të pamerituara. Të gjithë ata janë baballar, të gjithë ata janë vëllezër, janë bijë të dikujt dhe nuk meritojnë të trajtohen në atë formë. Vijojmë me diskutimin.